Që mos e ka kam me gru, bani. Kësht një zgaz, bjerë. Mo se më blokati. E kopëll. E kopëll. Apo më fërë që më dola jo. Era guma. Po në alja zonë. Krajmër ose u qëllë opë dhonë. Pjalli fetis. E o bre? Kënë bëtë e ku është asë që... Aj, no. Ma gori. Le dhe e një rrugë të furë. E të gjithë da frugë në furë. Që të e, që të të bojë? Që të të bojë të e në mëne? O që hajë gjënë që të një kërëqë. Gjënë? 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 Kërëqë me që të bojë. Që të mëna fshim që të... Jo më rrimë të i përë së të përë zë. Ku më rrimë zës një va? O, a diku shka, o, kërë, shka të rruga gjorë për në nina. O. Diku shka jo pëllë në Me qënë përpjet zë maja, e të përse. Hajtë të sonim në lindë. A bira ne jam të ingjizumës, të i koqë. Kam të e që këtë është veterinar. Nesër kam një akput bishtin. Qëndët? Dhe të e ora kam një abor, pje dhe lasë. Pse për e pëshaj e bira? Si pali dhe, si për vitë. Ave mos që muzikë se na jena për me ngu 2.5 në penon. Ha, ka pasën. E din, kjeri, e din. Kjeri nalës. E din kjeri kështë. Na, bit. Se kini kërë, lurë, lurë. Aja, në të ruë, taj. O në sëj, kom njëtë në ruë. O në që në nëmë. O balë, bilep shmi gafë, së të din që një ka po këtë e mëse. Po në të rusë kështë. Se në kemë shoferin së të utëm, po që lë tjetër kështë të rusë. Stiva? Shoferin e kemë, da. Ja, për ma. Po ku me mujtë me zonë me rrugë të ose? Sko që ndze në vlo. Shuma eri një voli 2 km. Bile, ki eri para volit është. Voli bjendik në kyja. Edhe shuma eri bjendik. Unë e bjendik. Jeru si po pika. Valentera mosë nuk bjendik. U ta e u da me këthej sa gjarëve, na. Po edhe. E të kjeri a verë. Na i shiven. Vëllo e kori së marë, sot e ko kjeri vëllonin dora? Ja, dhe ja. Shli. O, ka taj të kjerë se na i shiven, no. A best. Mosko, a best. Na, shtë atë. E mirë është. Kjerë në djath një a dy i ki, e den të edhe që pëtë kalëzajë, ne? Ne të që pëpësura, ti e këm e tri copa. Tri, po fix, vëllohë. E këto me dy të nësë. Nuk e pitë, vëllohë, se që pëtë di këmë gëtë. U që këmë të shkërë e bërë. Qa, ma, që pëtë për masë? Jebe, dy vdoll, bej me. Po për gjurë. Që e pora, kjerë, që e pora? Këtë gunga i ki, babësh. Në që kunë Që që fari kësë pesë që? Puh! A, no. Një mirë. Që shku me morë be qatë kësë pesë? Sa është dhe pak tate. Veste përshu në pak rastë. Dërigi ka me shku në shpesë në një streti për të një. Ha ha! Dërigi ka me shku në telefon në shkym. Ha ha! Ha, birë të... Mësarroj me shkën në Facebook se Dërigi ka me shku në shpesë. Se për të mirë një streti. Një streti! Një streti! Nale krejt o lo, kalëzoj shërë unë kjerën të. Normal, dhije si ke bëmve, në këtë li fa kjerë. Po pro. Por ujë se që një njerë në rrugë bashkë ujë. O, të shkenje se kom qëmë. Kom qëmë, për shkenje të ljerë. Mara klipë që rja gjohë me pëjqenë veç përgohë. Aja pas ka o tërë që shvjeshtë. Mama, drejt du të me shku të gjorë, në bëndë dhone. Po që avë bëmë? Që më dhe gjë? Po del mira këtë për sindikatë, mirë për kësibirë. Po që avën? Po që kërën mëra për poshtë, vetën. Që? Vetën e, kërën kresha. Po, unë e kam, unë e kam. Vetën e, hajtë të tu. Ti kështë në rëndë është të mështë, më ke baba e të mëne. Del kërë që anë e që janë, anë në që kërën. Ja, ja, se jashtë lajtë ditë. Që kërën, o, hallo se për në bishë.